Sonte kam në studio një kryetar partije, në këtë studio nuk para, s'para kanë ardhur kryetar partije, më duket se ka ardhur kryetari i Partisë Socialiste, Edi Rama. Kaq. Kryetari i dytë i partisë që vjen në studion e Zulandit është Agron Duka. Shumë faleminderit. Në fakt tani po mendoj jeni dytë. ne unë juftova, po nuk është se përcaktuam në një objekt bisede. Dhe më bëri përshtypje që ju vetë nuk e kërkuat. Nuk më that, siç më thon zakonisht tuaj, për çfarë do flasim. Po, ka përshtypje që në këto ditë që kalojmë, besoj për aktualitetin politik të flasim, kështu që. Okej, në fjalë e hapur. Nëse do flitet për bujësinë, unë nuk e kam problem, kështu që. Jo, sigurisht që do flasim për këto gjëra që po ndodhin, për këto gjëra që ti po bën, për partinë edhe për. Jo, mendoj, do të pyesi. Jo, nuk kam nevojë të para përgatitem, sepse çdo gjë që bëj unë e bëj me shumë hapur dhe me shumë sinqeritet. Nuk është se do të përgatit një përgjigje çik të sofistikuar, po atë që bëj atë do të them. Për ty intervista televizive janë një bezdi apo jo shkon kështu pa si problem? Për mua normalitet, përderisa më është me këtë punë, janë gjëra normale, pjesë e jetës. Ka ndodhur që të marrësh pjesë ose të si thuash ti të bërë në intervistë e fort me ty? Ka në. E fort? Kushe ka bërë? Po, vajtë nga gazetari, ka gazetarë cilët i përqenë që të bërë në tip bisedet t'ilë të fort. Ka e fundit për shumë ke ABC News, me atë djalin, për gjajtë politike, për një, për mardhanit me LSI-n, me Partinë Demokratike, e kështu. Në rrëmë. Në fakt, me këto gjëra do mere me nësot, pardon. Edhe unë nuk e dinë se intervjisa do e dhe fort, po nuk besoj se është intervjisa fort. Intervjisa që unë do t'ju bëja, do e dhe intervjisa, se zakon është bëja. Unë më tevër jam kryeshtar të marrëvesh, Agron Duka me këtë kostumë e rritë kryetarit partisë. E kështë menduar në një që do bëshë në një kryetar partije? Ja, s'ka shku në një rëmëndja, bile, vide për para, s'kishë menduar në një që do mere në politikë. Unë jam marrë rastisht nga një njëri personali që kam pas me nanën, hyra në një zonë bastion të Stjathës, ku faktikisht e dhunë vetë, duke qenë që jetoje në atë ambjent, atje isha me orientim Djathas, por për hirtë asaj natyre që kam unë, në basi lashtë fjanën nanës, kandidova si pavarë i mështet nga Partia Socialiste në zonë 25, ka qenë, vitin 2001, ku e Djatha, majtës, në më dhe s'kishe të në turën dhe njëherë asë të fusë, e të fitonë. Dhe fitunë, atëherë, pastaj... Ke pasë për balë së këllur lëgjënë? Apo jeshe më brave? 2005, 2001 kemi pasë një bashkë qytetarë në tim, një djallë shumë të mirë, Osman Metalla. Osman Metalla. Po shqia, si pëse ka qepë Agron Dukën? Po, kam përshtypjen... Që fëse pyti vetë për Shihakun, besoj sepse edhe më njofin shumë, sepse jam linderit atje, kam pas mardhani shumë të mire me to, kam të ju besoj e dini që unë kam edhe një background sportiv, pra kam lujtë rrath 20 vjetë sport, edhe dhjet që këto vëndet e vogla, njerëzit që mërë me sport, janë njerëzit më dashur qytetit. Për saj, pas taj fatja sotë që unë të mërë me biznes, edhe shumë njerëz nga ajo zonë në punësua në bizneset e mija. Natyrshëm, besoj që mardhanit duhet t'jenë dëshamirëse. Bëj i pyetje, në fakt, ja bëj shumë vetëve, i vetëm në studiët e televizive, për edhe kur kontaktoj jashtë. Kjo mund tjetë edhe pyetje e vështirë për ty. Agron Duka, përse është politikë? Thashë, jam rastisht. Oke, rastisht, u fute. Pas u fute, pas taj, politika ka një ves të bëndë dependent. Të me thënë, jenë si... Këthejt në vesë, gjdo gjë që është, ju e diri, gjdo gjë që e bugër është a rezikshë që këthejt në vesë. Sëpse edhe alkoholi, për shemë, natërisht bëndëm, po ka dhe të knajësit e veta, dhe që që i pak a shumë ka një gjashmëri t'ilë. Që dhe t'lohë shumë, edhe dërmonë, po edhe të knajqë. Natërisht politika ka problematikat e veta, sepse është e vështirë, këtë bëshme njerëzit, du t'i bush Por nga nga tjetër ka dhe anë tjetër pozitive, sepse e njëri që e në qëtë të vëmëndjes, kur je pozitivisht që dhe vëmëndjes, kjo të bëndë në ndjesh mirë, kur ke mundësi të bësh mirë, natyrisht për shdo njëri do jetë mirë dhe ndjetë mirë, kështu që duke i bashku këta dyja, unë mendoj që anon nga pozitivja,
Pak e këtë vështrimi im. Por në qofë se agron duke e lësot politikën, i kënë farëm. Që të bëjmë, në 60 vjetë, që të një vitë që kënë 60 vjetë. Në vjetë të shbërë pasion. Po naturisht, pasion. Në shpjesë, e dës time tashme, se bëjmë 15 vjetë, të vërsisht. Unë dhin nga biznesi, po thëshem i shputur 100% nga biznesi, merem shumë pak, ma të evër dhe më dhe për dit e curin, se sa të menagjoj. Për të menagjoj, thuj se fare. Kështu që në të moshin e kemi, unë me ndoj që jemi akoma me energji për të dhëndi qka, edhe politika nuk është i sportu. Sporti ka një kohë biologjike, për shumë, lunë drejt 30-35 vjeqë, përsa i do të lesh, klenë muskut, kurse truri funksionon dietet më gjatë. Jo, mua, disa përshtypje, se këtu ne kemi disa politikanë, shumë të rëndësishëm, edhe që të gjithë të këmgullit të mbetën politikë, duke përreshtuar Fatos Nanën, që ka ikur, edhe nuk besoj se mund këthejat ma. Ku nuk i dijet. A, se ti... Jo, jo, nuk dijet si jo, sinqerisht nuk dijet si jo. Po, nuk mund thua që që po thoja më parë, nuk ka mosh politika, sepse ka shembuj shumë edhe në botë që njërë 7-10 edhe më shumë. Jo, mosh nuk ka, po ka të refana ku njeri ju edhe ikën. Po, s'ka si gjithë këtë tikesh, nëse je, dhe më thëni, saturum me të edhe shef, dhe më thëni, diçka më interesante. Kjo, në njërë baron dhe emisioni, edhe kjo. Baron emisioni edhe ikë. Edhe kjo. Mi po këtu nuk ikën. Për nështë të s'ka nërru misione dhe këta. Me gjitha të the, nuk ka shkallë krasimi, dhe më thënë, të pakëtën, unë, edhe njërës të sërës time me Fatos Nano, apo me Sali Berishën, a këtë i unë, sepse ne kemi shumë për të bërë, nuk është se ne kemi arritë ato misione, gjithonë juve, edhe një nga ato që mua, si më thonë, më mbushën mëndi që ti hy, këti kësaj punë, shpikish aje mision që thonë ju, sepse unë jem agronom, kam qenë Ministrë Bujqësie, biznesit e mija në të kaluarën kanë qenë biznesit bujqësore, agrobiznesit. Së janë ma? Vazhdojnë të jenë, po unë nuk menagjojnë ma. Një ndërë, pjesë me madha janë pashtu, unë nuk menagjojnë ma. Nuk lejohet? Jo, lejohet. A lejohet? Naturisht, nuk është e kam hekdor nga pronësit e mija, por bile, sa me sigur të nështë edhe me ligjë nuk lejohet, e rëndësishme është që unë nuk menagjojnë me biznese. Kështu që, duke qenë që kam një background të tjilë, me ndodha unë edhe njerëzit që mua më rrethojnë që u afruan rrath partisë agrarë italiane, që ne mund të marim përsim një mision të tjilë. Sepse Shqipëria ka rrath 50% populatës që jeton akoma në fshatë, partia agrarë italiane, me gjithë kaluarën në saj, rrëtë 22 vjeqare, është partia e 2 ose 3 për nga moshën në Shqipëri, mësë partijë socialiste. Po për nga suksesin? Ka pas oscilacionet e veta. Po e partijë e volë. Ka hyre, ka dalë për shtetë, majtës e djathas, po ne kemi marë në mars, pra në mars bëjmë një vit, të tashme bëjmë një vit. E kam lafin që, fjallin që mu duk që këtë mision, pra këtë, kauz, ne mund bëjmë diqka për kauzën agrarën vitaliste, për medisin, përshkimin e tjerë. Pra kemi një uri, rrëth kësaj partija në fru, po thuaj specialistët më të mirë të këtyre fushave. Pas të thejme dhe gjithë tjetër, sinë që ishte kam, që jam djerën dhe njëherë pak sa keqë në parlament, edhe në parlament e kaluarën e këtë parlament, kur hynë në garë partitë, se kush kamë shumë agronomë, zootehnikë, apo veterinere, një një kohë që këta janë intelektualit fushës, nuk janë njërës që duhet përbuzur. Kështë një fundë ne... I përbuzënë? Po, edhe ju e këtë gjuhë, ka që agronom përse, ka që agronom për dhe, dikur. Kështu që... Unë mendoj që këto janë intelektualit fushës, që fundë po të arrimë, që të ngacmojnë, dhe më thënë, tamam aty ku duhet mëndjen e banorëve dhe zonë rurale dhe ti mbushin mëndjen e tyre që ato të jenë zërë tyre në parlament, jo dhe më thënë do njëherë, po gjatë gjithë kohës nëse të shkojnë parlament, atëherë unë gjykoj që kjo partire bëhet shumë rëndësishme. Sepse në gjithë vëndet e lindjes ku janë vëndet me zhvillim, dhe më thënë, drejtim agrar, edhe ku shumisë e populatës që tonë fshatë, imaginu se qarë disniveli ka për shumë Shqipëria me Anglinë. Në Anglinë janë 3%, Shqipëria janë 50%. Këto partijë janë shumë të rëndësishme. Gjo, me që se përmandat bujqësinë, një pyetje, pse prodhimet
agrare maqedonase janë më konkurruese, apo krahasojmë tonat. Thjesht sepse janë kostot e prodhimit del me kosto të lirë. Pse del me kosto të lirë? Subvencionet atë janë shumë më të tepër. Në Maqedoni subvencionohet brenda vitit rreth 130 deri 140 milion euro produktet bujqësore elektorale. Kurse në Shqipëri subvencionohen më pak se 10 milion euro. Imagjinoni se çfarë diferencë ka. Vazhdojnë në Shqipëri përdoret karburantet për bujqësinë me të njëjtën çmim siç përdoren në për të gjithë popullatën. Faktikisht edhe Maqedoni nuk është as aq aksisa karburanteve, por subvencionojnë direkt në prodhim dhe duke subvencionuar prodhim natyrisht që kosta shumë më lirë, por shumë më lirë. Nuk është se ka klimë më të mirë, absolutisht jo. Nuk është se ka tradicion më shumë në produktet bujqësore elektorale, por ka subvencion nga shteti edhe ka strategji dhe jo gjysmë strategji, ka subvencione të plota. Ta them këtë pse e them strategji dhe jo gjysmë strategji, sepse atje unë kam bërë dhe një takim me një ish ministri të bujqësisë në Maqedoni, edhe kur bëjnë strategjitë, pavarësisht pikpamjeve të ndryshme politike, bëhen nga specialistë bujqësie, natyrisht vulosen nga politika. Edhe këto bëhen, domethënë, strategji shumë vjeçare, domethënë parashikime për kultivimin e kulturës bujqësore vjeçare. Kur të çanon në Shqipëri, ju e dini për shembull që në kohën e Berishës, administrativën e Berishës apo specialistëve të tij, në Shqipëri u subvencionuan shumë ulliri dhe arrorët, apo para 4 vjetëve. Stop sa po erdhi kjo qeveri, stop ata dhe filloi subvencionim të një mënyrë tjetër. Po cila ishte e gabuar, ajo Berisha apo stopi i tyre? Si ka të dyja të gabuara, sepse kur bëhet një strategji duhet bërë si thash nga teknicien dhe të ketë një kohë gjatë shumë më të madhe edhe në mënyrë që të shohim produktivitetin e tyre. Një faktor... Për mua, si e parasje, dyte janë nga bërë, për rëndësishme është ajo që merë të qodër i fund. Një faktor që më kanë zirë dikush, të kësa bizetonin për gjërat tila, ndoshtë atë në të studio, ka pasu të bëj me pronsin bitokon. Këtu, faktor shumë këtu nga gjë shumë e paqartë, janë pronë vogla. Shumë rëndësishme. Kjo është gjë më rëndësishme, them bra akilit e bujqësisë shqiptare është fragmentarizimi i fermave, sepse ne kemi 1.2, 1.3, kanë arritë përshkojnë më pak akoma, sepse po vjen një brez tjetër që i ndajon akoma më shumë ato tokat, bile shumë nuk janë përcuar akoma me certifikatën e pronësisë, pra pronësia mbi tokën edhe parcelizimi i tokave është një faktor negativ për bujqësinë shqiptare. Normalisht, kur parti të këti lojë, si partia agrare, futën një koalicion edhe vinë pushtet, këngullin që ato situatë bazë e programit vetë të adoptojnë, dhe të bëhet pjesë e programit qeverisës. Mi po, kur bëhen koalicion dhe kur vinë pushtet të harrojnë, dhe partit e kanë menjën dhe pushtetit të harrojnë. Edhe kërë është problemi që kam frisët do ndodhe dhe me agronë dukë në. Nuk besoj, ajo që unë përpërpichim të i them edhe të i mbush mëndjen, dhe këte që thoni ju, në thoni edhe kur kemi takimet, sepse shpesh, jo shpesh, në gjdo fushat elektorale, partit politike shkojnë dhe i thonë, banor për zonë rurale, po këto fjallë, edhe nuk i mbajnë, për shembull, në programin e Partit Socialiste elektoral, ku kam qenë dhe unë hartuesi i programit, ishte që do të hiqej aksisa e naftës për bujqësinë, do të hiqeshin të vëshët inputet bujqësore, do të rriteshin subvencionet, do të mbaronte sistemi ujitës dhe kullues brenda një mandati katër vjeçare, që asgjë nga këto s'u bë, diçka është bërë për ujitin dhe kullimin, përsa i përket sasisë së parave apo dollarëve të investuara, ka, por jo aq sa u mendua, sepse që të mbaron të brënda 4 vjetëve u doshin 160 milion dolar, gjithë cilë nuk arrijet, është investuar as 1/10 atyre, po gjithë si diska pozitivisht është bërë. Pse duhet ata që të në dëgjojnë eve edhe pse ne nuk gënjim? Sepse unë nuk marë përsi për të thejmë për shumë që ne do ullim minimum një etik, ne do bëjmë politikë në jashme në Shqipëri, ne do të bëjmë shëndetsin falas. Ne, jo unë, për ne, një grupë specialistës që, më thënë, jemi në këtë parti, do mërëmi pikrish vëtë me qeshtet e zhvillim rural, bujqësi, blekëtori, gjatë gjithë kohët. Mund të jemi pozit, mund të jemi dhe në pozit. Rëndësishme është që nëse ka 4-5 veta apo 6 veta cilët janë specialist edhe në komisionet parlamentare, në parlament edhe gjatë gjithë kohës, ngrenë zënë vëtëm për këto qeshtje, unë besoj që naturisht që do jetë qeshtje që nëse nuk do marrin 100% rrugët e zhjithës, po të pakër,
do të kenë privilegj më shumë se sa kanë sot. Po, me këtën... A keni ju në një, për shembull, në parlament, që, po themi, ka agronom në dy kratë politikës, legjisë si dhjetë se ku qenë ata, po që ngrejnë qështet të zhvillimit rural edhe të binë sy për ato. Nuk ka. Po ti me këtë je duke edhe limituar bazën tënde elektorale, se po kërkon votën tënde vetëm fshat. Jo, sepse neve kjo partia jonë quhet Partia Agrare dhe Ambientaliste. Dhe përveç asaj, një nga çështjet kryesore është edhe mjedisi. Mjedisi është problematikë edhe në zonat urbane, jo në zonat rurale. Përveç asaj, një nga problematikat që ka Shqipëria sot edhe që është një kusht për integrimi Shqipëris bëhesh, është edhe siguria ushqimore dhe mbrojtja e konsumatorit. Në Shqipëri, naturisht, vazhdojnë e konsumohen produkte të cilat nuk dihet se ç'përbërje kanë. Shqipëri vazhdojnë edhe të skartohen kafshët rrugës, nuk ekzistojnë thartore që t'jenë në standardet e BE-s, e kështu me radhë. Pra, këto janë problemet e zonëve urbane, kështu që ne votën e kërkojmë, naturisht, në bazë në zonët rurale, por edhe në zonët urbane. Publicitet. Në pjesën e parë të Zurlandit, u morëm me Agron Dukën, me sfidën e ti, sekretari i Partisë Agrare. Në pjesën e dytë, do doja të zhvendosja pak bisedën, se të bëja se tu është të bëja marketuse. Marketuse nuk e di, përse, varet në bisedë, po. Dëgjoj, po e filloj me një gjë. Për mua, ti jesh i pasur sot, është me letë, të futesh në politike dhe të garantosh suksesin, të zgjidhesh deputet, edhe unë e kam më të vështirë se ty, qëse do të kemë pasionin politikë. Për kjo se shë drejtë. Unë nuk besoj se mund të gjejmë drejtë në kapitalizëm, me gjitha të, unë do thosha që nuk është në krenaria modhe me që një varfër, e kupto. Po ti shi pasur më mirë është, sepse... Jo, krenari, po unë bëjtë të punë që kam fjallë, po marrë asë në tim, bëjtë të punë, nuk e kam pasion politikë, po sikur të kishë, bëjtë të punë që kam, e kam pasion të punë, se që ke pasion atë i punë të ndë, që politikë, që biznesë... Po ju nuk jeni i varfër, ju jeni, dhe me thënë, me tardhra normale, dhe me thënë, hynin në vjetin bimës ata Shqipëri. Kërë vjetë punë e për të konkuruar me ty, për në zhjetë deputet... Po, për shumisa popullatës në botë, jo vetëm Shqipëri, janë në nivelin bimës ata, nuk e se janë pasur, edhe jetën shumë mirë. Edhe i kanë gjitha mundësit që mund të bëjnë qdo lloj zanati, qoftë mediatik, sportiv, politik, e kështu me radhë. Dëgjoj, ti ke pas kontakte me gjithë eksponentët e rëndësishëm në politikës, majtas dhe djathës. Po, po, e kam pas të fatë. Bile, jo vetëm kontakte, po edhe, si thua, edhe marrëdhënie paqe, po edhe marrëdhënie konfliktuale. Kam pas konflikte, sa dush, edhe konflikte. Po, këto ka lëndo një shajnë konflikte, fjellëve. Është një gjë që më lëndo njërë dhe gojë hapur, nga konflikti hapur, duke ka i krimit, zemuni, pëstaj duke bashkëpunon me Berishën. Është një gjë që është normale për ty? Jo, në politikë, këto gjëra nuk është se mund t'i kërkosh ka unë normalitetin e këtyre problemeve, sepse janë këto kokët e mdoja, dhe më thonë këto që i kanë qenë protagonistë politikës, si Meta, Rama, Berisha, e ku di unë, që të gjithë këta, kanë pas histori tila, bile shumë, shumë më të forta. Edhe në qofë se unë jam akuzuar në iherë nga Berisha, jam në iherë, për shpesh herë, nuk jam nga cmu unë, dhe bëthënë, në probleme familjare. Këto ka arrit dhe aty, sa i s'kanë lënë gjepa, thë njënë me tjeder, kurje, dhe bëthënë, edhe ka arrit dhe bashkë qeverisin bashkë, rrëtë 4 vjetër jeshtë, e noshtë edhe ma shumë, në qëkënë. Kurse fakti im, natyrisht nuk është normale, por unë nuk është se kam në i mardhani kështë të qëfarë me Berishën. Unë jam aleat me Partinë Demokratike, Partinë Demokratike sot është udhëhiqet nga Zoti Basha, unë me Berishën më të kemë pasë gjithsej një ose dy kontakte normale të dy njësve që janë brënda një parlamentet dhe brënda një koalicioni opozitar. E takur, e këtë ndorë? Po, natyrisht, ndërsa mardhanje ka pasë Berisha me Metën, janë shama ma shumë se sa... Ajo ka qenë mërdani, ka qeverisë Shqipërinë bashkë. Berisha me të qenë e pasë. Rama me Metën, po qeverisë i bashkë, po janë shama ma shumë se sa... Kjo puna imi nuk dipë se ka ratë sy, po... O, po jo, ishe një periud... Ka qenë një periud që në kohën... Po që kishtë? Kur isha në qeverinë me nanën, gjykoj që me ndonëte që isha një nga levat e forta, ose ato që më shtesin qeverinë nanën, ose personalisht nanën, sepse nanën ka pasë shumë
ato 4 vjet ka pas probleme me numrat, me majorancën, duke qenë se ato vite, nëse ju kujtohet, u themelua dhe LSI-ja, cila doli si forcë opozitare brenda Partisë Socialiste. Kështu që shpesh herë un kam qenë shumë normal, kam qenë shumë stoik në marrëdhënie me Fatos Nanën, duke qenë që Nano ishte kryetari i majorancës së saj kohe, natyrisht duke shumë Nanën, shumë mund edhe mua. Besoj. Nuk besoj se ka pas në gjë personale me mua. Nëse do vare vetëm nga ty. Ti kujt do e besoje për ta qeverisë Shqipërinë? Berishës apo Nanës? Për i periudhë, le themi, 15 vjetë. Po, Nanës, u bëtë fjallën, unë jam, dhe më thënë, një bashkëjërisë me Nanën. Nanës apo Ramës? Unë gjithmonë me Nanën jam. Mësë pyet me Nanën. Ramës apo Bashës? Bashës. Sëpse e dhe koalicion. Pa, sëpse jam dhe koalicion. Ramës apo Berishës? Këtu jam pas, abstenim. Abstenon këtu, ha? Po. Në fakt, duke prisja. Se me ndoja këshumë, me gjithë dhe histori, për të gjithë pas me Berishën, do thoi, ajë në poja e Ramës. Apo si opozitarë nuk... Një gjo, unë normalisht, për në qësë të takë shofim në prismi njërzorë, me gjithë si ti ke kone kufizuar, për unë duhet i them këta, në prismi njërzorë, aji Sali Berisha ka qenë kundështare i në politikë, dhe më ka pas balas, në fundë-fundit, si mas mënyrës ti, aji ka sulmu gjithmonë ato njerë që i qundet forcë. Edhe mënyrën e tij kandidatuar, mënyrën e tij gjithmonë ka qenë e tillë, domethënë për këtë duhet kritikuaj. Por këtë mënyrë ka ai, domethënë të luftimit të kundërshtarëve në thojza politik. Kështu që s'ka asnjë lloj borxhi. Përkundazi, kur un jo, si ka borxh, ai na ka borxh ne që gjëna ka mbytur opinionin me çame me akuza kot. Po flasim për marrëdhënie njerëzore. Ta thashe fillim, flasim në prizmë njërzorë, pas të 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 geopolitika. Kushe ky e drama, kë më thiri që në 2009 që bashkëgjisja dhe më projekti drama, nuk e se kam përnu për herë, më adoptoj si antarët asambles Partijë Socialiste Bili Pampiotur, më bërë kryetarë të grupit punës së hartimit programit përbujësim Partijë Socialiste, më tha dhe më premtoj që unë dhe isha në listën e kandidatëve për deputet Partijë Socialiste në Durrës, edhe në fund fratas dhe esh. Shko që ku ta gje unë atë e fort që të them që në dërmjet këtyre dy dhe vëzgjë dramën. Unë gjërsoj shumë kë njerëzit atë fjallin e dhenë. Dhe më thënë, gjykoj që në çdo fushë të jetës, duke fillu nga sporti, nga biznesi, nga mërat e përditshme, në politikë, kudo qoftë, aksioni më i madh është fjala e dhënë. Ky Ramës ka fjalë. Kjo është marrëdhënie personale. Kurse me Berishën s'ka pasur asnjë rast tillë. Thonë ata që në gjithmonë prizmën njerëzore heqin pjesën politike, ata që kanë qenë bashkëpunëtorë të tij, domethënë janë të kënaqur në raport me fjalën, krahasimisht me Ramën. Okej, po unë i pyeta me fjalë, këtu bëhet fjalë për qeverisë së Shqipërisë. Kujt do japësh 15 vjet Shqipërinë? Edhe 15 vjetë këton pas gjithë, 15 vjetë resht. Po unë do që do t'ja epsha, ti që do fiton dhe gjithë se ata do ishin... Jo, jo, jam aja këti ndorë, këti ndorë. Po nuk... Nuk do bënë zgjedhje, ka ndorë a grënduka, s'ka zgjedhje. S'ka si ta kemë. Në të rrasë do apsenosha, do e mërësha vetë. Në porë e vëzën të përgjithë. Bashës apo Medës? Me Bashën e mërë koalicionë. Me Bashën. Bashës apo Berishës? Me Bashën gjithmonë. Ramës apo Medës? Dhe dhe këtu abstenim. Unë fakt, nuk e kështë me ndohërë që ju, si të thuash, do të tentoni të bërë një bisht pyteve të tila, se ju që e kështë. Jo, se kam, jo, në vëndonë, sinqerisht e me ndohë këte që po thajem, që nuk është se, papërsisht pozicionit politikë që kam unë, edhe nëse do ishe jashtë politikës, nuk është se nga këta dy, unë me një herë më shko mëndje që njërë nga këta dhe jetë me isodis e tjetër. Qa nuk pëlqenë në të Shqipërinë asotme? Këto që ne përmëndim për ditë, radhë parë lidhja e politikës me krimin përgjithsie, si do mos e majorantës. Kjo rasti i daljes nga një herë mui njerëzve nga politika për shkak të rekordeve kriminale, kjo është gjë shumë negative. Si pasoj,
Edhe pse janë fokusuar te Elvis Roshi, s'duket kriminal, duket një kështu një i dënuar ordinar, apo në kuptimin ordinar, jo kuptimin e keq, por gjëra banale, nuk është se duhet merre me skalitë me krimin. Nuk duhet merre me. Kjo është gjë që përmendet shpesh, apo Elvis Roshi. Ne gjë është i vogël si personazhin, po. Unë s'kam përmendur asnjë emër, po e rëndësishme është që në parlamentin shqiptar u bë ligji dekriminalizimit pikërisht për këtë punë, sepse faktikisht majoranca aktuale leadershipi i Partisë Socialiste u lidh me njerëz me rekorde kriminale. Arriti t'i çojë deri në postë drejtuese, deri në parlament apo kryetar bashkisë, nuk flas për rastin e Roshit, por edhe raste të tjera që janë diskutuar, domethënë, jo vetëm nga politika. Kështu që kjo është gjëja më e shumtuar që ka ndodhur Shqipërisë këto 26 vjet. Besoj unë, një nga gjërat më të shumtura. Si pasoi pastaj, ka shumë pasoje negative, sepse i rrezikohen zgjedhjet e ardhshme. Njerëzve i ka humbë plotësisht besimi, nuk është se Shqipëria ka në historik të lumtur për marrëdhënie me zgjedhjet, ka pas oscilacionet e veta dhe më tepër negative, por kohët e fundit këto janë për skandal. Domethënë, për jo vetëm opozita e sotme, por vetë socialistës, sepse siç e thatë dhe unë kam pas raste që ti njoh të dy palët, mbi të kam respekt një lloj për bazën socialiste si dhe për bazën demokrate, njerëzit e bazës. Shumë socialistë sot janë të zhgënjur edhe kanë frikë të votojnë. Sepse edhe ata nuk duan ta çojnë votën në destinacion që e çojnë këta në lidhje me krimin. E votojnë për të qenë vetë protagonist edhe zbatimit të programit partisë që ata votojnë, nga ana tjetër protagonist bën të fortit edhe ata ngjelen rrugëve. Edhe ata janë, domethënë, në mënyrë absolute kundra kësaj lloji lidhje të politikës me krimin edhe këtyre zgjedhjeve që janë bërë deri tashmë. 2015 dhe këto zgjedhje parciale që u bën në Peshkopi, dhe më thënë, për mua dhe kolonjës, kam qenë vetë atje prezent, të regonjë që këj mërzëtnije e ka të vështirë të ndohet nga vjedhja e votave. A them si që ishte. Kështu që duhet pa tjetër të gjithë një rrugë zhjede, opozita ka mendu që duhet të shkot me një qeveri të pangshme, një qeveri teknike, se ndyrë shumë vështirë. Unë kam përshtyve që shumë njerës, po besoj që janë shumë të rrëse së mund mendoj, të kësa shojmë bashkë që bëndë protestën, protesta ose kauze zgjedhjet e lira është edhe me të kauze, edhe duhet përqafuar nga të gjithë. Mi për kur shofim bashkë që këtë gjithë bëmë bashkë, i cili bashkinë e Tiranës, ne dim si e fitoj, ti mendoj që e fitoj sepse duhet të fitoj, e fitoj sepse e vodhë mënyrë spektakolare, për para kamrave. Edhe kjo e dobëson në protestën. Akord kja me ty, se juve jeni në rolin e gazetarit edhe do bëri në pytet e tila, po kjo kur e bëjnë vetë këta rilinda si socialistët, kjo është, dhe me thonë, shumë e keqe. Dhe me thonë, për mu, dhe me thonë, është diabolike, se kanë ka 4 vjetë parlament, vazhdojnë e diskutojnë në këtë mënyrë. Pse së është bo kjo, po që keni bo ju? Pse nuk zhjetë dira, po harrusë që keni bo ju? Ore, pse nuk bon kanalit Vaditse e Kulluse, po ju s'kiti bo gjo. Në qofë se ne do të morim, dhe me thonë, si referens, gjithmonë, atë anën më thera dhe negative, asë i hesë, asë për parë këpëndë. Kështu që këto socialistët, ju keni drejt i pyetni, po këto socialistët, ose një pjesë e tyre, jo gjitha, nuk kanë sepse të morin si referens gjithmonë fenomen negative Shqipëri, edhe thonë, raport me këto fenomen negative, raport me këte ko, ne kemi bërë disa hapa për para. Problemi është që Shqipëria do të hezim me hapa galopant për parasin, që ose vazhdo në hezë, kështu si hezë sportive, finishe është shumë largë. Gjo, ti me ndonjë që do ke sukses në zgjedhjet që vinë? Kush? Kjo është pyet pak retorike, sepse është përgjigjit e marrëmë, partia agrare. Jo, jo, nuk është retorike, dhe nuk është se unë, dhe me thënë, do përgjigje më thjesht, për demagogji, unë nuk di përgjigje më shumë. Nuk është se të bëj politikë. Unë them realista, ashtu si që menoj unë. Edhe nështë jam afër realitetit, se përgjithsisht kam qenë afër realitetit, neve synojmë në 8 qarqe të Shqipërisë, nuk është të duqesim deputet në 8 qarqe të Shqipërisë, po kemi vënë njerëz me integritet, në mënyrë absolute e para që është parë, ka CV-ja, biografia, background-i i personit. Si kene marrë akoma, do t'i rini? Unë përthoj që e kemi marrë. Ne kemi partia gramitaliste, ka diskutu me strukturat, vetë ne kemi identifiku njerës edhe për mua është e marrume kërë kemi dhënë fjallën një një tjetet. A kërën duke ku të kanë e dojnë? Unë durës, nëse donit gjithë qartë bëjap dhe emrat. Shëpse kanë një emrë që publiku e njerë? Apo ja. Po në tira hamë për shumë Adi Haxhi Meri edhe Erben Tafaj. Dikit do t'i shnoj, se më duanë, si ka zëndar gjemë.
Dhe Tafaj si ka emrin? Arben Tafaj. Arben Tafaj. Janë agronome? Ja. I pari është ekonomist, ka është më me biznes, me agrobiznes, ka një fabrikë mielli, pra është zonat i tan, ton, edhe një fabrikë të prodhimit të makaronave. Primo. I dyti Arben Tafaj ka qenë kryetar në bashkinë Tiranës, është kryetari i shoqatës Tirana për 25 vjetësh. Arben Tafaj po e njoh. E njihni. Në Elbasan kemi Edmond Biçoku, një ish sportist i Elbasanit, është akademik, pedagog në Universitetin e Elbasanit. Po mirë, në qëse hynë në koalicion. Po. Ju do hynë në koalicion si, me fjallë, do keni kandidat për bashkët, apo se cili hynë në kandidat e vetë? Jo, dhe më thënë, kodisit dhe rështë i tjilë, që partia agrarë me da liste, ka liste në vetë, sepse këshu është kodit, është proporcional, rajonal me listat në bydhura, edhe unë po i përmend të parat, sepse pastaj ne do kalonë në eufori, sikur të thejë mund që në Durrës janë 14 kandidatë, faktikisht 14 do vëjmë neve, po pretendimi do jetë një po dy. Kështu që në vëdhashem në prapë e Elbasanin. Kjo parti, partia Agrarë Vitaliste, do hynë aliansë me partinë demokratike dhe partit tjera që janë aliansë me partinë demokratike. Êshtë premë, e ke vendosë, është vendosë kjo punë? Ska më kohë, të përthënë, kjo është... Kam gjuar, pëtonë, që ka spekuluar në bini takim të ndin me Ilir Metën, edhe kam folë, pëtonë, për një aliancë potencialet të ndin me LSI-in. Kurse unë dhe ne gjithmonë kemi thonë që ne jemi tashmë në aliancë me partinë demokratike. Kjo nuk ndryshon? Po, nuk besoj se të ndryshoj. Nuk besoj? Nuk besoj. Kjo mënyrë të shprehur, nuk besoj, e le pagës dhe hapur. Jo, dhe më thonë, në politikë të thotë kur, më stu e kur, po sinë që ishte kam që, dhe më thonë, koha është pa mjaftushme që ne të mund të meremi me aliansa tjera. Jo vetëm si ko, po ne kemi kryu profilin tonë. Kjo partia Agrarë Vitaliste është një parti qështje, që i meret me të qështje që unë mundohet të ju themë parë. Nuk është e njemi të knaqur nga majoranca aktuale. Pra nuk është se ato gjëra që u thanë programet e tyre elektorale u realizuan. Nëse ne shkojmë atje në të rathëjmë kauzën tonë. Kjo është punë, dhe më dhe, e para. Dhe më dhe, ndyshëmë, dhe më dhe, humim profilin. E para. E dyta pastaj, nëse e shojmë mësi unë pragmatist, naturisht neve kemi shumë të ebër mundësi që të konkurojmë në aliancë me Partinë Demokratike, se fund-fundit, për pjesa që është në majorancë, sjellë me vete edhe konsumin politikë, se 4 vjetë në majorancë me një konsum që jashtë zakonqëm, që nuk ka sepse pjesë të këti konsumit të marim dhe në një kohë që jemi këtu. E kërën, unë për ju... Moje mirës, më falë, dhe ishte sikur gjithë se cili nga ne të ditë me vete, kishtë një kodë zjedhore tjetër, të ishtë me listat haporat, provon të vetën, po, kodë zjedhore është i tjilë që nëse del, jashtë del në shi, del në gjotin, edhe shumë e vështirë, ju e dini, ka eksperiencët tjilë, për shumë, të vjenë zjedhe kalu me Bamir Topi i qërë, dhe mas presidencës, morim bi 10 në voda me se dihun Tiranë, por nuk dole, sepse kodë zjedhore të penalizanë. Gjën, ne jemi në fund programit, vetëm i gjithë vogël, shqiptar a ishtë zëtë një borë. Edhe në fakt, kam gjurë që a thonë dhe për ty. Pse thonë? Po se di, se në është të mërdari me një... Unë kam përshtypjen që ka njëse nga ajo që unë thashë. Unë e kam shumë të shtajtë fjallin e dhënë. Edhe asë një herë të pak të për objektivitet, unë nuk i kam rëshqit fjallis. Më thënë, në gjitha rastet, në 100% rasteve, gjithmonë thashë objektive, jo nga ato që vërë nga Zoti, unë e ka majtë fjallin në raport me njerëzit. Ndoshta kjo i mungon përgjithsi politikës shqiptare. Edhe jep një imazh pozitiv, sepse unë e shoha dhe në takimi që ne kemi në përrethe, pjesa që, armë me efort që ne kemi, është pikrisht kjo. Që nuk vjen vetëm nga unë, për edhe nga njerëzit që mua më rrethojnë, sepse aty të kënë, dhe më thënë, të partia Agrarë Vitaliste, kanë arë njerëz pavarësisht pikpamjeve dhe politike, ka qenë majtës apo djathas, po jo njerëz të ekstremve të majtë apo djatha, pra nuk janë dollu në njerë për në luftë fort politike. Sepse ato 26 vite dhe para ka pasë darjet fort a majtë e djathë, po avash njerëzit arritën që në të orientohen që fundë fundit këto nuk është i qunë gjikundje.
Falenderoj që ishe këtu. Faleminderit. Ky është fundi i programit Zërulant për sonte. Bashkë do shihemi nesër të martën në orën 7:30 deri atëherë. Tung.